Faleminderit që zonja Liliana, një gjirokastrite sa fi? Po, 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 den baba den gjirokastrite. Nga ato të sokaku të viteve. Të viteve. Ka ndryshu sokaku? U, ka ndryshuar shumë. Po pse? Po, si ne, ka ndryshuar? Po ka ndryshuar se tani koha bën të saja. Ne plaka duan tonën, të rea duan të ture. S'më dukesh dhe aq plak? Po, plak tani të 70 e ca po. Po, marshala e mbajtur duke. Po, marshala, shëqir, fati djali të nuses, po më mbajnë mirë ata, jam dhe unë mirë. Po, ti si mban ata? Po, dhe unë mirë i mbaj. Me këto aftësi të mi. Po, që bënë për ta? Nuk i dëshpëroj, i përkëdhel, i dua, i respektoj. Tani, këto janë... Tani ti i respektojnë, po në qikë zanatin ja këshëmsuar, në qikë si me dhunë. Po, zanati me bunë tani... Bajzën se, besën se, po menu se në qkisha? Po menu se në qkisha, po dhe ajo erdi në familjen time. Që që do mëson të zanatin? Do mëson të dhe ajo, po shikir që dhe ajo më dëgjoj dhe bravo qofte që i mori zanatet. Qëfar bëjnë, në qëndisin? Qëndisin, gatuajnë, në pasër time. A një gjitha nuset në përshpia gatuajnë? Gatuajnë, po... Qa gatuajnë veçanë? Ka gatime, gatime. Nuset time gatuajnë ka buninë. Ajo me rushtë të thatë? Me amërush të thatë, me orizin e nguqyur, me kokoshin. Kokoshi, kush është kokoshi? Gjeli? Kokoshi, gjeli. Mirë, sa shmësot mos keni në iqë tjetër? Jo, me kokoshi thonë ne, ju thonë i gjeli në kokosh. Qa gatu e tjetër? Gatu e më havanë, hasudenë, lakrorin, gjirokastritë, sarmatë. Me qa bëhet kjo? Sarmatë bëhet dhe me mjedh edhe me risë. Po risi qa është? O rizi. A, riz, po, thuaj o rizi. Jo, po rizi, thomi neve. Riz, riz, e. Laga nga dhe parat. Tani, thomi, si plasin neve plakat. Jo, jo, shumir, shumir. Po që ndismat i bëjnë për qep tashmo, apo punojnë me to, i shesin? Po jo, edhe vajza i shetë punon i kanë zanat. Edhe nusja, edhe mbesa. Jo, kam dhënë, ne në shpintonë, vjera time drite me furk dhe me këtosir leshin. Kishte kreher danare, që krije leshit. Ti jenë supervizore tani? Po. Vetëm i mbëqyrë, apo punon dhe vetë? Po, kur më vjen koha dhe punoj dhe vetë. Kam qef të bëj dhe vetë. Punoj i organi, i organ me dorë. Me dorë? Arte, artizanate. Po i shisni këto pas te? Po i shesi. Sa kushton një organi bërë me dorë ose këto punime? Në bazë të vlerës, në bazë të çmimit, në bazë të mundimit. Hakut punës, po. Po, hakut punës e këto. Tani, puna private është ndryshe, ajo kohë ndryshe kjo kohë. Edhe kur është me dorë, është punuar me... Dhe me dorë është me lodhshme. Me motive të tua, i ruani këto motive të zonës? Po, si ruan, kam forma. Kam forma, kam instiktin tim, që i bëj, i pikturoj, i bëj, ashtu si që i duan, si që mi kërkon dhe tjetëri. I bën si që do t'i, apo si që i kërkojnë të tjere? Unë i tho mendimin tim, edhe ajo thot mendimin e saj. Po, si kanë mendimet të të rejat, këj breziri? E, tani këto kanë ndryshuar një qik mojë bil të keqen. Tani, neve na pëlqesh, na pëlqenë, koha ndryshojti. Dali unë e plakat, shim udhën, sokakun. Po. Me fshesë, me farasha. Shkojnë këto e... Farasha qa është, fshesë është? Farasha ja ju mble skupirat. Skupirat janë? Plerat. A, po qëmi tua skupirë? Qa gjuë është, greqisht është skupirë? Shqipe është. Shqipe. Edhe i mbledhin ato. I mbledhin neve, plaka, dalin 3-4. U, emi ja vash, në thonë neve, se u botë si skuparet e komunales. U, po të mbatë shumë i pasërtini që të të mbaj, i thonë. Sigurisht. Ka dhe lezet. Po këto dërejat nuk pasërojnë fare këto. Po ata një mbatë se abjendin e ture bënë, se kush ja u bënë. Po që të dalin në rrugë, në sokaqe si dalim, ne nuk dalin. Si në kone në verit. Kishte të mira në atë kohë, kishte të këqia. Edhe sot ka të mira, ka dhe të tjera. Si më duket mua si kur e doni shumë atë në verit? Shiko, për ato që kishte, ishte, për ato që si kishte, si kishte. Ju e doni për ato që kishte? Tani për ato që kishte, është e përgjithshme, për ato që s'kishte, prapë e përgjithshme. Të duket, si jetohet gjirokastra sot në krahasim me para 20 vjetësh? Qa ka ndryshuar? Po, ka ndryshuar bukurira, ka ndryshuar njerëzit, ka ndryshuar, si kur edhe ambient ishtë më tjetër. Më i mirë apo më i keqë? Po, dhe më i mirë, shto thomi tani. Jo, më thujtë vërtetë. Tani neve plakat... Po, su bëj si politikanët që i thonë gjërat gjysmat vërteta. Thujtë vërtetën tënde. Po, politikanët kanë tjetër punë, ne kemi tjetër punë. Po, ti më thujtë vërtetën, si do duket, më e mirë apo jo? Ja, kjo pjesa këto ndërtimet e reja këtej për shumë, si do duket? Po, kanë lezet, kanë bukuri. Të pëlqenë, a? Më pëlqenë, i sisë më pëlqenë. Të mirën kush nuk e do. Jo, po dhe ashe bukur s'duket. Po, duket e bukur është, se këto puni, këto ndërtime, këto regullime nuk kanë qenë atë kohë. Shtëpit që, nuk kush që, paradhi, mund të bënde një shtëpit 3 kaqe, 2 kaqe, më të thaqë.
Kurse tani bën shish, bën gardacela. Gardacela bën, po nuk i shkojnë sa pjesës vjetër. Gardacela që ti bëjnë nuk e kanë atë bukurinë e shtëpisë gjirokastrite. Nuk e kanë bukurinë, po këtë nga ato harqet e shtëpive, ato harqet e shtëpive, ato këmbarte që bëheshin, ato musluqet, ato dëndivanet, divanet, nuk e kanë. Po prapë ruaj tradita në zonat muzeale. Për mua unë i quaj si bunkere. Kanë dhe ato lezet e nature. Ne do heci me kohën, heci me rinin, nuk do heci me ne plegjirin. Pa thua një fjallë... Zero Kastra ka një teren të tili që duhet të bëjnë shtëpitë të ruen traditat dhe trashëgmija e Zero Kastrës. Për mua ato janë zero. Po do leta jo, do lek shumë, ku t'i gjenë? Po t'i gjomo... Nuk duan e leta, leta duan ato po... Andeja nga poshna 8-7-ori e që janë këto anë të tjera në kote e në veri që në fusha, nuk u qenë as godina, as magazina, as padate, as që gjë, tani po nuk rrenë këto gjëra. Po, vajzat që u kemësuar zanatin me qëndismet, anë kohën të shke punë e lotëshme, të shna lotë kështu? Pjesa që është, jo, pjesa që është e lehtë, kënaqen, e duan të bëjmë. Si punoni, bëni me kryqe ato? Po, me kryqe i bëjmë. Se vetë nuk marrë vesh, po kam një shoqe që ditë bëjë këto. Ditë bëjë, po ti nuk ditë bësh të gjitha gjërat. Jo, zdo ti bëjë. Po si bëjë do të të rrë. Jo, mi këto i bëjë të amanti, këto i bëjë, bravo të qoftë. Bravo. Edhe punojnë me kryqe, ka ndurin? Punojnë me kryqe, punojnë me grepe, punojnë me cita, gjithëmine, me shtiza, punojnë në avlëmënd, tani bëjnë edhe qeleshe. Bëjnë me qeleshe, po. I bëjnë për të shitur? Po, për të shitur, për qefin e ture. Roba populore të Gjirokastrës, të Lungjit, nga të gjitha gjërat. Tani do më thoni pak ky nami që kanë këto Gjirokastritët, që janë qik cingun edhe kshu. Nuk janë cingun, janë shumë të pritës, shumë të dashur, shumë të pastër dhe shumë duke. Shumë të respektuar. Po tani thonë që e se Gjirokastrit kur hanë bukë. Keni pak me rap parane, keni. Po merë, paraja bëhet sa kokë e hudrës, kush e lëshon? Bëhet sa kokra hudrës. Kush e lëshon paran? Do të kursesh gjithë të keq. Si e thënë të fjallën, kurseja ta keq, pos kurseve s'ke. Po ama, ju nuk kurseni për vetën tuaj. Po për vetën. Nuk kurse jeni edhe për vetën tuaj nga pak. Po në të ashojmë vetën. Jo, as një nuk është, po nami ka dalë, kush e di se si, kjo thonë gjiro ka si të lidhin maqen. E lidhin maqen vërtet, se e lidhin për pas tërti. Se ku hamne e vend fut kokën dhe ajo. Se lidh një mace, se mos ju ha ushqimin. Po jo, jo. Bile unë kam bërë Gjirokastrën, kam bërë dhe një mace. Për të treguar të tjerëve që Gjirokastra ka patur si tradit të lidh të mace. Mace nuk e lidh një në kursimi. Po pse lidh një? Po nuk e lidh një vërtet një. Shasi ju ante të rime. E nëzirin për jashtë. Jo, më të rime dhe kemi pula. E nëzirin për jashtë, se së mund hajë macia me njerin atje. Nuk do hajë. Po pse ka qenë kjo? Pse ka mbetur kjo puna macës? Po tani, çdo qytet ka një thënie të tyre. Siç kemi ne këtë, ka dhe Korça, ka dhe Berati, ka Përmeti, kanë të gjithë nga një parathënie. Jo se jemi vetëm ne. Dhe po të vesh në rrethet të tjera do dëgjosh nga një gjë. E vërtet. Punes po është për të gjithë. Tani ja vim, po s'të takojmë do ty të gjithë. Kshu jeni të gjithë? Po, s'më takojmë. Kush do i takoj? Kush më do e më takon? Kët dua takoj. Po thashë theme, bëni ndonjë. Po bëjmë për këto vajzat era. Merreni në përgoj me gocat e re, po gjyna. Po gjyna, po tani, ne nuk i shajmë se të mirën e duam, ama liria është në mal dhe kultura është në fush. Tani shkona jo me, unë i flasëm i bilo se u gdive, se he do në celularja jo. Po thua mi mirë mëngjesi, se së të bëhet gjë. Po tani thashtë e theme nuk shduken. Jo, jo, nuk shduken. Nuk shduken. Po përse si merë një këto t'i thoni, shiko? Gjirat e këtia, nuk i thomi gjirat e këtia. Si jetët në për sokak aty? E, ato sokak që tona mojtë keqen, që të futet, maje takës në kadërdhëm, heqin këpucën a këmba, që të krenë, heqin këmbën a këpucë, a të krenë këmbën. Po dalëm i vajzë, të eshe që kadërdhëm është, me një par shapka të vjetra, edhe visha të të fundit. Shiko, se të lam pa punë, se të morëm dhe në emision, po që ke gatuar në gjithë mirë? Sot për drev kam gatuar pilaf me pul, edhe skordan. Se skordanin se marrëvesh? Tarator. E, tarator i thua skordan? Po, i thomi skordan. I mirë që i freskët tani për vapë? Po, tani të kënaqë, kam bërë edhe dhavë. I falenderoj shumë, punë të mbarë, edhe Zoti u dhënë samë shumë djelë dhe jetë. Jeni mirë, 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 j